Dhe eftonë studio Luan Mavriqin nga Brianca Dent. Doktor Luani, mirë broma, kërësit kam në studio, doktor. Sonë të në fajtë ju kam fëtuar, sepse e para ju jeni një nga stomatologët më të tituluar, duhe thëmë, jeni profesor, doktor, jo vetëm Shqipëri, por dhe në rajon, me një përvoj 23 vjeqare si kirurg dhe specializime në Itali, Gjermani, Shëba, në estetikën dentare. Ju, doktor Mavrici, jep një leksion e somatologjia në auditore, si në Shqipëri, ashtu dhe në Italië vini son të në emisionin tim për të reguar tendencat më të fundit e estetikës dentare dhe teknologjisë në funksion të saj dhe gjithashtu krijesën tuaj me emrin Brian Ca Dent. Kujtjes shkuet me zë, po ledzohet me cë, më thanë, kështë që mos e nga troni. Me qëra fjalla, doktor, Brian Ca Dent për ta që nuk e din akoma, ku mu ta gjej në Tiranë, si lokacion? Po, ndodhet në qëndër Tiranës praktikisht mbrapa hotel internacional, 15 kacit famshëm. A, dakord. Da ka kod. qenë kinema 7 në ndore t'i kurë. Fiks, është e thjesht fare. Doktor, në kovë virusesh, që ne përjetojmë më këto kovë virusesh, cili është kujdesi i treguar dhe standartet e vendosura nga klinika ju pra nga Brianca Dents, dhe thënë e vetë një klinik dëntare e akredituar. Po, fjale e akredituar, ta një thuët me një fjale, për praktikisht është një punë shumë e gjatë, mm. sa vjeqare për të arritu këto standarte, A? sepse që të është një list një aftë gjatë me kritere që duhet plëtsohen mm. dhe praktikish zë, koha e Covidit në gjetit të përgatitur, pasi standardet e akreditimit janë të tila që parashikojnë të gjitha këto masa që tashmë janë obligime për gjithë institucionet mjekësore në këtë situatë pandemije. Pra, jam krenar për institucionin ku jam, pra për Brian Zadend, pasi në djenin ti me jemi vetëmi institucion dëntar i akredituar në Shqipëri, dhe kjo ka bërë të mundur që standartet e mbrojtje si të pacientëve, ashtu dhe të personelit të jenë të mirë të certifikuara mm. dhe të realizuara që komë për para se tishtë situata e Covidit. Që do të thotë në me një përshkrim më konkret? Që mbrojtja si për pacientët, ashtu dhe për është personelit garantuar. është të garantuar mm. dhe e certifikuara. Dhe e certifikuar. Po kur thoni garantuar që përgojnë nga kush? Po certifikimi është bërë nga Ministria Shëndetsisë Shqipëris. A dhe akreditimi? do të thotë që ne i kemi plotësuar këto standarte mm. Dhe tashmë edhe për pacientet është prekshme pas e ato e shojnë kur janë në klinikën tonë. Mm. Doktor Mavrigi, një student duhe thënë që uh, ju mund të konzëronjë si një student i përjetëshëm, se se në këtë mënyrë në fakt edhe ju në mikte dhe, dhe kolegët tuaj, një list e pa fund me specializime është doktor dhe certifikatash, më thëmë ju lutem përse një rrugëtim i tilë kur mund të kishit emigruar si shumë të tjerë, jashtë Shqipërisë është të vërtet, kjo pyrtje bëhet shpesh, pasi unë jam diplomuar në 98-ën, dhe e din gjithë që në 98-a nuk ka qenë i situate këndë për Shqipërin, por fati, pamundësia mundësia ndoshta, apo arsyet tjera bënd që unë të isha në Shqipëri, pas ta angazhimi im në mësimë dhënje, pra unë jam dhe profesor në universitet, ka bërë të mundu që unë të kuptoj që të nëzënit nuk më maron as njëherë. Dhe këshile që unë një atëve studentet është që diploma ju jep të drejtin që ju të mësoni. A më shumë që stomatologjia është një shkendës dhe dhege dhe mjekësis dhe shumë dhe dinamike, shumë dinamike që gjërë ndryshojnë shpejt, hmm. teknologjia e cënë shpejt dhe duhet i është vazhdimisht i abdejtuar hmm. me të e kohës. Hmm. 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 Pra nuk këri pas, si ka nga të rasinjerë, rasinjë moment të për të Jo, për të ikur dhe për të punuar jashtë, duke që se ju i plotësoni dhe gjitha kriteret. Absolutisht jo, sepse praktikisht ne, kam, ne kemi arritur të pakton si staf që të realizojmë gjitha ndrat profesionale, mundësit tona... Personajë i parë në foto pakton parë kush është bashkë me ju? Sepse A, i janë një ndër profesorat e mi, dhe mund që me cilët unë janë mm -hmm. trejnuar dhe kam për kurse, edhe mm -hmm. i fundit që u pa ishte kolegë universitetit Kjetit, në cilet, në kursin, Kjeti, me cilët u njabësim në kjeti, mm, në Itali. Italisë, Kjo është një profesor i Universitetit Amerikës, Kolumbja, në cilin kemi bërë trajnimin e implantologisë. Jeni këtu në Tirana, për po jo? Jeni në Tirana këto foto? Jo, në Amerikë. A, në Amerikë? Në specializimin të këtë. Kjo është në kjeti, po, doktorit. Kjo hmm. është në kjeti. Të gjitha, të gjitha ta janë specialista në implantologi. Këto janë specialista në implantologi dhe estetik dhe, ta... estetik dhe ndarë. Ati, po. dhe. Hmm. Se pra, të njëra nuk mund të ri pa tjetër në për doktor. Bashkojmë pacienti, kur vjen të këne vjen të realizoj busjeshen, pastaj mjetet më cilat në realizojnë busjeshet mund të jenë plantet, apo mund të jenë mjetet kene tjera m. protetike, por gjithë pacientët, gjithë njerëzit duan një busjeshe sa më perfekte. Doktor Luan, Luani, teknologjia është një nga pikat e forta të brianca dendë, të klinikës të uaj, konkretisht doktor, qëfar e bëndë diferencen pra kundë klinikat e tjera dendare? Atëherë, sa për tha që teknologjia bën diferencën. Mm. Teknologjia në stomatologji ka jetë shumë për para, dhe duke qenë që stomatologjia është një biznes privat, mm. edhe halkat e vendimares janë shumë më të shpejta, dhe të më shkallat e vendimares, mm. dhe kjo që ka për të mundur që ne t'jemi të update-uar edhe nga nga teknologjik më më të reja mm. të fundit të shkencës. Kjo në vetë vete ka sjell, ka bërë të mundur që pacientëve ne të realizojmë 360 gradë gjithë shërbimet dentare që ato kërkojnë, duke përfshirë edhe estetikën në tyre, rehabilitimet e pacientëve që nuk kanë vëmë për shumë kohë, nuk kanë pasur dhëmë për kohë gjatë ose kanë bajtur protezat lëvishme, apo në trajtimet estetike, facetat dentare, mm -hmm. apo implantet, urat, gjithë shërbimet e mundshme që mund realizohen në somatologi, ne mund të realizëm dhe tashmë në rrugë digitale, pra me këto mjetët të reja teknologjike që ne kemi në përdërim. Pra në laboratorin tonë që është i atashuar bashkë me kliniken, ka një numër shumë të madhë të frezatorës, printerës, 3D, mm. lazerës që bëndë mundur që ne të realizëm gjithë punime tona. Dakord. Cilat janë, doktor Mabriki, cilat janë teknikat e implantologjisë dentare që gjenjë zbatim në klinikën të uaj pra të brianca dentë Më kanë thënë all on four, u që zdi e all on four, ose all on six. Atere, all on four dhe më thënë të gjitha në katër, të gjitha në gjasht. Të gjitha në katër dhe të gjitha në gjasht. Të gjitha në katër ka dalë praktikisht si tendensë... Gjithë më thënë të gjitha në katër dhe të gjitha në gjasht. Pra më mund të bëtë rehabilitimi një noflët plot në katër implante. Dekord. Kjo teknik ka dalë më shumë për rastet e pacientve që janë mbajtës protezash për shumë kohë. Televishme. Pikirishtë. Ose urat pa lëvishme. Jo, urat lë, janë protesa të lëvishme. Të lëvishme, po. Nga to që i heshi para të thanë. E theksoj që të lëvishme, sepse në përgjithsi këto pacientë paracitën, pra në mjekve që merën me implantologi dhe shpesh refuzohen nga mëngesa mm -hmm. e e, e trashtis kockës për vëndin implantëve, pas i kanë bajtë proteza për shumë kohë. Atër e kjoloj teknike, së është një teknik pak speciale për realizimin e këtyre implantëve, bënd të mundu që edhe këto pacientë të kalojnë nga një stadë me protezat lëvishme, të kalojnë me dhëmë fiksë në gojë. Dhe kjo bënd një ndryshim rëjnësor për të sisë pra, doktor? Pikrështë realizohet, sepse implantët që këtu përdojnë janë disa implantët që nuk më drejt për drejt në kockën alveolare, pra në kockën e dhëmëve, por janë implantët zigomatikë, që kapën në kocka zigomatike në pjesën e sipërme. Po jo, po plasim në nëfëllën e poshme. Edhe në nëfëllën e poshme është teknika all on four që bëhet e këzona e nervit me Pra këtu është dalin një nervit, bëhet e zona për para. Për para. Pikërisht. Pra ju thoni që është e mundur? Praktikisht mund të themi që shdo pacient që ofë dhe më ka pasur proteza televizion për një kohë shumë gjatë, mund të rehabilitohet me punime protetike fikse. Ah. Pra mund të kaloj në protetike... Po për... sigurisht ka të rrasë e që është e pa mundur. Praktikisht në eksperiencën tima, akoma nuk kam hasu një rasë që nuk kemi arritu të rehabilitojnë. Mm, bravo, super. Nëse pacienti ka kushte shëndetsore, shëndetësore do thotë për smundje tjera, Qa? për jo për qëshin e nofullat. Mm. Por ma mosha, varë nga mosha shumë? Po, ne në kuptojmë që pacientët që janë bajtës protezash të levizshme, janë pacient që janë i mosht të tret, të tret por kjo teknik është mini evazive praktikisht, pra bëhet se për të realizuar këtë teknik ne përdojmë dhe skanerat e noflave, radiografi tridimensionale. Pra për të realizuar këtë, pacienti nënshtrohet një një check-up i ose edhe një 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 planifikimi të holtësishëm kompjuterik, pra përcaktohet në mënyrë shumë të saktë ku do vendosen këto implante dhe para përgatitet proteza. Pra, praktikisht këto pacientë ngarkohen ose më sakt, dalin me dhëm brenda 24 orëve nga klinika. Pra, brënda një se katër orëve, merë dhëmbët fix në gojnë e ti. Dhëmbët provizor, por fix. Provizor, sepse, sepse do sepse do, pasaj do, ko. do pritet kohë e shërimi si që varët që varjon nga pacienti. Jam kërjosa di, Luan, cila është moshe që të duash që, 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 që vjenë më shumë? Cila, cila fasha, fasha e fasha e, e mosheve që vjenë më shumë për të bërë implante? Shiko, fasha varjon pra gjdo i munguar duhet të zëvëndsohet me një implant. Apo të gjitha moshat, ja? Të gjitha moshat, pikrështë. Zdo pacienti që i mungon një dhëmë, sugjerohet të zëvëndsohet me një implant. Nuk preferohet me ura, sot? Po, ura është të sakrifikosht dhëmëve të tjerë. dhëmë të tjerë, po. Këshu që nuk është biologikisht e më e mira, dhe më dhe në implant. Pra kregu i urave, doktor, letë themi që i karonë paka për jo? Letë themi që të vjetë të zdoglohet, Praktikisht mund të themi që implanto proteza A? është e vetë një proteza artificiale dhëmbore që në gjanë më shumë me dhëmbin artificiale, okay. me dhëmbin naturale. Mm. Doktor Luani, ju uh, uh, kërë realizuar një trajnim bi teknikën smile design. Mm, po. Smile design dhe më thëmë dizajni, smile dhe më thëmë busqeshje. Po, po. Athere, uh, një sekundë, e cila të regonë se si do të dukemi kur busqeshim për para se të ndërhyrët. Po, po. Pra unë e shofë vetën si do jemë para se të bëhet operacioni. A është ekskluziviteti brianza dent, kjo teknik, si mund të shpjegon me fjartë thjeshtë për përteve shikusit? Absolutisht, është ekskluziviteti brianza dent, dhe kjo realizo, është realizuar me një kompani spanyolla, DSD, dhe ato e me le kanë Smile Design, mm -hmm. digital, digital Smile Design. Mm -hmm. Kjo teknik konsiston në në përgatitja në një modeli të dëmbe, që aplikohen në gojën e pacientit, dhe pacientit i bën foto dhe video, në mënyrë që ai të shikoj si do jetë rezultati final. Mm. Ndryshimi nga kodë më pashë me ishte që ky model që ne i tregojmë pacientit, transformohet në një file mm. të kompjuter, që quen file së të lëpë, po, që se si është term teknik që nuk ka interes dhe për publikun. Mm. Pra praktikisht, ato dhëmë që ne arrim të ja përshkruajmë pacientit, janë ato dhëmë që ne do t'i bëjmë final një sosë arkitektit që, që të jebë në 3D. Quat smile design, se, se praktikisht në bëjmë zjedhje e dhëmbe mm. në basë të fytyrës. Qartë. Se deri dhëmb, dhe i tani bëshin dhëmbë, zëvëndësoshin thjesht dhëmbët dhe ndoshtë të laborandjat nuk e din të kushishtë e pacienti, farpam mm. pacient e kishtë. Ndësë tani? Ndësë tani pacienti është e përgatitit. Ndësë personalizuar. Ndësë pacienti mund të ullet para kompjutërit mm. bashkë më laborandin dhe merë piesë në modelimin e dhëmbët duke Super. pasur fotografin 3D të ti në brënda kompjutrit dhe aji mërë pje, mër pjesë në përgatitin e dhëmve. Bire dhe mund të për shumë e duha. Absolutisht, mund të provohën disa rases, me një klik mausi në ndryshëm formën e dhëmve, ndryshëm galerit, aty ka një galeri jashtë zakonisht madhe mm. në forma dhëmbësh, ne sugjerojmë ato që ne mendojmë, por gjithë se si pacienti është në fund që të mendojmë. Në basë kësaj edhe kjo nuk mbaron me kash në përkatisi më printrave 3D një model të këtyre dhëmve dhe i aplikohen në gojën e pacientit. I bëhen video dhe foto dhe pacienti krason situatën e ti Para, para dhe pas. Dhe pas. Mm. Por, edhe kjo situatë pas është një situatë ku pacientit praktikisht akoma nuk është bërë asë një lojnë ndërhyrje fizike në gojnë, nuk është prej kur asë në gojnë e pacientit. Dhe gjithë ka për para. Nëse pacientit i pëlqen, pra kjo është ajo që unë kërkoj, atëhere kalon në fazave më pasme në laborator për përgatitin e këtyre dhëmve. Pra kjo është një, një trend i kovët fundit. Smike design pikërërisht pacientët të gjithë duan një busjeshe. Absolutisht kërkojnë të kejnë busjeshe perfekte. Pra u futë arkitektura dhe në dentistri? Absolutisht për, po. Bukur shumë. Dhe digitalizimi e ka bërt mundshme këtë tjetër realizushme. Super. Doktor Luani, përveç pacientët shqiptar, e shqiptarë, Brianza dhe dentë është dhe zgjedhje e shumë të huajve, që vinë nga vendën ndryshme europiane, të, të da dhe qmimi në shumë i lartë, dhe Kjo është si meritë, doktor, e qmimit, e cilësis, apo e shërbimit? apo të reave bashkë? Mundë themi të reave bashkë. Mm. Kjo histori ka lindur në fillim me pacientës shqiptarë që... A që gjithë mish... turizmi, tur, turizmi dentar apo jo? Mundë ta definojmë a? dhe këshu, por gjithsesi kjo ka lindur në fillim shqiptarë që janë jashtë kanë prurë mishtë të tyre. Bravo, dhe tashmë me rjetët sociale, e bot është bërë shumë më vogëllë dhe mm. prezenca në përvëndet e tjera është e mundshme për gjithë. Sigurisht. Kjo ka bërë të mundur që t'jemi të dukshëm në vëndet e pëshinjë apo për tej, mm. dhe pacientet kërkojnë, nga kërkojnë tashmë për gjithë arsujet që ju përmëndën, por së fund kemi në kërkesa sepse në arrim të realizëm një kohë shumë të shpejtë dhe kosot janë mjaftë efektive për krasim e vëndet nga ato vinë. Praktikisht mund të themi që në klinikën tonë një ndër kriterit të punësimit është dhe njohë e gjuve të huja, mm. do më zëshmërisht italishtja, por preferohet dhe frëngjishtja. Po pëse? Pëse për njështë të kemi shumif? shumë pacient nga, nga Italia dhe nga vëndet frankofonse, që janë Belgjika, Luxemburgo dhe Franca. Po pëse si pas i pas i shvinë këto? Vinë vin për asyjtë të qmimit? Thashtë qmimi dhe shpejtësia me cilën realizohen shërbimin. Se atjesat marshën dhe për... vudo për eshtë po, kohë. Praktikisht një shërbim që në realizohen për mm, 3-4 dita, të jemi një mumi do shkon një vit dhe në dy. Ja, Siko. po shohim po një video... Uh, kjo është video e, e trajnimit që kemi bërë me ekipin që ka ardhur nga Spania, kjo trajnim është bërë direkt në klinikën tonë. Kanë qenë ekip, një ekip për i tre vetësh, A? kanë dhejnë për një kohë rrët një avë për të bërë aplikimin e teknikës digital smal design. A? A dhe vazhdojnë video në se se pashë tërkote dy gotësa që pusë qeshin. A në dhjo mos e iqë video, të komentoj që doktori, për i qeftë. Pra këtu praktikisht gjitha hapat janë digitale, që nga marja e masës, pra nuk mërët më masë më ato materiale që praktikisht gjithë e dinë se në karatë të jemi pacient. Që fëtë të të ajo dhe... Me skanër, pra skanohet ska no dhe... si të rgore, skanohet ma... të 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 nuk të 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 Unë nuk e di se si, po gjithmonë kam dhejësime të vjellës. Jo vetëm ti të gjithë. Të gjithë, të gjithë, të gjithë, të gjithë, duke se u të mbytë. Përse nuk bëhet më tani ajo? Jo, përdojën skanër intraoral, me antët cilët skanohet dhe të rgoja, gjithashtu përdojën një Për kjo skanër... Kjo gosë ashtë njëta, mos ke, dhe dhe jo ikem, falë do të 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 në breva. Kjo gosë ashtë njëta që pusë Por është pa u bërë akoma punë Në dhëmbët e sajë, është i mokapja, i modeli që ne kemi bërë dhe kemi aplikuar në gojën e pacientit. A, dëkort. Por avantajtë, për mënda, më parë është që duke qenë që kuj model realizohet në rrugë digitale, A? është të mund që me që manë të frezatorve të transformohet në punimin përfundimtar. Super. Pra doktor, jemi futur një e që nuk dhje se këtu më jo. Praktikisht, po, ashtu si nuk dje digitali e ku të mbaroj, A? bësoj që dhe në stomatologia është mund të themi që në deket e mjekësis e ndjek më hapa më shpejt se të tjerët, pas e thash vendim marja këtu është më shpejt, mm. investimet dhe, dhe të kompanive janë njërë zekonisht të mdhaja. Më thati italian dhe francez dhe dhe vagofon vinë, po grek? Jo, grek jo. Po se? Nuk e di. Dhe me thënë, e keri pjotë në një vetën se pse, se pse në doftë këtë fenomenit pra? Po në doftë në greqi mund tjetë dhe këtë elementi që ju përmëndët, këtë që është e të kostove dhe nuk besoj që mund a kosot, A, në nuk. të tjenë shumë të lata kostove, pa se nuk e një tregun grej. Në gjësën më shumë. Po tregun në... italian e një mirë dhe që me tonë e shumë të favorshme. është uh, i latë tregun italianë? Absolutisht të. Doktor, Mi afton se përse du të ketë tabela të lezonë për janë të dena, po jo? For... Uh, a do të ketë, a, a mund të flasim tani uh, atyre që janë të interesuar për të shmimet? Do të ketë do një ulje, do një gjë? Atëherë, të shmimet në klinikën tonë janë njatë të, të përbalushme, janë të shmimet e mesatare së tregut në Shqipëri. Mm -hmm. Normalisht në kemi bërë një promocion që ka filluar dhe gjithë në fillim të muaj dhe përfundon në mbyllin e muaj që ka një skontët rrëth 10-15% në bazë të shërbimeve, mm -hmm mundësit për të në gjetur janë thjeshta, ma sociale, faqes, Nithua, të rjetëve sociale, faqës internetit. Në i thua këtë rjetëve sociale, doktor, se të se njëzit po për të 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 e thejmë me të cë po shkuet me zë, Brianza Dent, le dhëzot Brianza Dent. doktor, nuk e një parë që e bëjtë të pyetje, në fakt, kam bërë dhe dentistëve të tjerë, A nuk me ndoni se jeni pak uh, jeni pak të së të ta gjesh për një të mamë a, a nuk me ndoni se jeni të kësarifikuar pak sepse kolegët tua i ashtë referotu të Shqipëris kanë shumë shumë të larda ju vazhdojnë e kombi të keni shumë më të lira ndoshta në rajon a nuk me ndoni se ka artë kohat të rrisin pak shumimet Po, absolutisht dhe kjo do vje në mënyrë graduale, mm -hmm. se Për gjuna, nga... cilësia shëpimi tua, nuk është në shumë, pa cilësia shëpimi të një, një, një dentisti në Itali, po themi. Por nuk duhet... Në që nga... ju paguri shumë pak. Mirë pra, shëpime tona përcaktohen dhe nga rogat dhe nga tardurat personalet individeve ose të populatës ku ne punojmë dhe jetojmë, nuk duhet dhe... Që të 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 ndihjim të regu? Që gjeni të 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 ndihjim të linë, sepse mm -hmm. kjo është situata që kemi, këto janë në rogat, nuk mund të pretendojmë një diçka që është e pa mundur për tregun. Mm. Ne nuk mund të shërbem një fashet në ngusht njerëzit në mundësira ekonomike, në të të shërbem gjithë populatës. Përse në dentistri, doktor, në somatologi, nuk kanë kan dodru akoma për shumë që mund të mund të punoni me produktet në ndryshme, me cilësi në ndryshme, për shumë, për njëri që s'ka shumë të ardhë, mund të përdojnë këtë dhe materiali, për njëri që ka të ardhë, përdojnë materiali pjetër. No, për, për, si shbërë, si Absolutisht, edhe këtu normalisht që ka diferenci materialisht, dhe normalisht, ne propozojmë të gjitha materialet, biles është dytyrim që ne të propozojmë biles edhe si zidhje për një problem më shumë se po, pra, një zidhje. Mm, Absolutisht që propozojmë. Po shumë të ja. Po pa tjetër që po. Po po, kjo dhe ndikon të në rritin e të shmime ka, jo, e një kategori e shmimesh. Po janë një kategori e që janë më klar, të lartë se, se disa tira, të tjera. Që rrugri balon të të gjdo njeria, apo jo. Sigurisht. Mm. Shërbimet e luksit. Dhe duhet Shërbimet e luksit, kur bëjmë pjesë dhe fasetat, mm -hmm. praktikisht mund të themi që janë shërbime që kanë kosto më të lartë, si sa zëvëndësimi një dhëmbi mandë një klëfi. Doktor, para se të fërënderoj dhe të përësjel, të fërënderoj që më erdhe në studio dhe edhe të rëti qetë, nuk më fonëm shumë për pjesën e estetikës. Fonëm për implantet, për gjitha, për nuk më, më fonëm shumë për estetikën. Atëherë, ju thashë që gjithë pacientet vinë për estetikën. Implanti është një ndër mjetët, elementët që përdoret për të realizuar estetikën. Atër e glikën të uaj bënë, faceta si që bënë. Absolutisht. Po, kita tja metode e tjera, ose te teknikat e te -tjera. tjera. Zakonisht, a tha që pacient vjenë që të realizoj estetikën e ti, mm. si ato që kanë dhëmë, si ato që kanë dhëmë të tyre dhe të bëndi përmisojnë. Ne ma anë të digitalizimit, pra digital smile design, bëndë të mundur që ne të realizojmë të busqeshe. Po, po, si, teknikisht si? Pikrisht, në momentin që pacientit i pëlqenë kjo e atëherë kalohet në pjesën teknike, se si mund të realizohet. Dhe në rraset kur kemi, pikërish, në rraset kur pacienti ka dhëmbët e ti, A? por do t'i përmisoj formën dhe njërën, i A? propozojnë fasetat. Në rraset kur pacienti ka mungesa dhëmbësh, i propozojnë vendosin e implanteve. O, dy. Kjo mund të kombinohet dhe me fasetat nëse është e nevojshme. Raset... I si, dhe implant dhe faset? Sigurisht, dhëmbët prezent mund të bëhen me faset, dhëmbët munguës mund të bëhen me implant. Në raset kër pacienti nuk ka dhëmbë fare, në rastet që kanë mbajtë, mbajnë proteza për shumë kohë dhe këto pacientë kërkojnë vësjeshe normalisht, a, i propozohet trajtimi me implantë proteza, pra a, në dosje dhe urave mbi bi implante, mm. ose në rastet kër pacienti për arsye të smundjeve, si të mësë smundjes paradontale, duhet të ja heqim këto dhëmë, mm. ti pacienti i propozohet teknikën që e përmëndët pak që parë si teknik all on six, ka kryo zakonisht janë mosha të reja, A? që përfshin nga mosha 20, 25, 50 vjeq, që do thot që kanë dhëmbët të tyre, të të, por për arsujet avancimit të smundis parodontale, ne duhet të jaheshim këtë dhëmb, i propozëm vendosje në implanteve, që janë 6 implantet, që dhe pasaj vendosje gjithë dhëmbëm i këto implante. Ta një pyte fundi se janë kurios, në qofë se unë të doja të ndroja, se tu ashtë të, të ndryja të pjesa e nofë, pra të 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 nga të të të, post, majtas, o, majtas, të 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 Mu të bëj vetëm dy implante dhe pjesë në djetë dhe a kem urë? Pa tjetër që po. Më bëjë. Absolutisht. Pra kem vizuar dhe vë, 5 kem vizuar implante. Jo, implanti është duke qenë që është element metalik, është e pra, titanium. E pra, e mbanurë. Praktikisht funksionon shumë më mirë se, se, se sa rënjën dhe dhëmbi. Kështë normalisht nuk bënë sens që për shdo dhëmbi të vjetë një implant. Po pra, Aq më shumë që është kocka që do të mbajë implantin, kështu që mm. normalisht nëse fusim shumë metal brenda kockës, do bëjmë kockën më dobë. Dhe koston më lirë apo jo? Absolutisht po. Ah, po. Pra, do do të thënë kjo gjë. Po, absolutisht. Mm. Ne sapo thamë që me katër implante mund të vëmë një nofull, 14 dhëm. Kjo është kjo është uh, all, all, all on four. Po. Me me katër implante mban gjithë nofullën. Gjithë nofullën, po. Po lart apo poshtë? Të dyja nofullat. Të dyja. Po. Katër në njërin nofull, katër në nofullën tjetër. Tëtët e implante të totale. Tëtët totale. Të Dhe sa all on Janë gjashtë njëra, gjashtë njëra në ofullë, gjashtë në ofullën tjetër. Ku në të rëshojnë, doktor? Ju përmënda, ka të bëjmë me moshat. Ska që përmënda një prapë? Në moshat e reja, pra që jemi të v dhe të ruajt e reja relativisht 20, jo, all on, ah, all on six. Që duhet tja heqim dhëmbët, pra ah. ka dhëmbët prezent dhe ne pra arsujet një smundjeve që ka, që është smundja paradontale më një orë, pra e smundja e fanshme e mishave, dhëmbet, mishave dhëmbet, që dhëmbet, që do thotë ku mbajnë proteza dhe muskut e përtypjes i kanë më të dobet, A? pra nuk kanë më atë forcen që kishin në i mosh më tre edhe kur kishin dhe më të tyre. Këto pacient mund, rale, mund të rehabilitohen me teknikën olon for, pra vetëm me 4 implante dhe e përbalojnë njërë zakonisht shumë mirë, gjithë peshen masikatore, por ndryshon jetës sepse përse kalojnë nga protezat lëvishme që nuk i qendronin farën në goj, kalojnë në proteza fikse të filetura në implante që ndryshon totalisht kualiteti jetës. E, quet zonja zotrin Brianca Dent, shkuet me zë, e gjeni fix pas 15 kaci, pra te palatet, dhe ishkin e mashtat nëndorit, të një së shmatje, për, për. Uh, për gjithë ju që keni një problem, urgent, nuk për jabë numur telefoni, nuk, nuk ka kuptim, se se një afton të futoj në Instagram, Brianca Dent, në Facebook, Brianca Dent, ose në faqen e internetit, në web, faqa web, Brianca Dent është bashka, Brianca Dent, pika për. lë, dhe i gjeni të gjitha info dhe Numër të tësore, fërenderi shumë lorë më vriqë me erde sëndë në studio. Fërenderi shumë jo. lorë. Me sigurit dhe shifinë prapë. E përsejnën doktor Luanin me muzikë dhe duatë rogjitje qërë.